këta mangët i kafe donë. Që e të dhe ishtë të te? Pa, unë du shumë gjojnë. E, o, apo dhishën e? Du shumë gjojnë, do të bësh promë si qeqa. Si qeqa. Mësë hapë gojnë një përta. Se, që të bësh ti? A u kry? Që të bësh? Ki kujtës shumë? Du të hapë gojnë si duen, që të bësh ti? Qka? Që të bësh ti? Ik, lërgohë. Ja pra, këtu jam. Hajde, që të bësh? Ik. Që të bësh, jërgohë, hajde. Që të bësh? Shoki. Pa pra, që të bësh? Mësë hapë gojnë, du të hapë gojnë, hajde po që të bësh? Hajde pra. Do gjusht t'i gjuj, që do përsh? Jo për zhon, edhe për me pra mëse hap gojnë t'i. Kusht t'i jaf në përbalu. Mëse hap gojnë për thamë. Hajde pra, t'erdha aty, kajq. Qka? Si edhi për. Disha i të deshti, po se... Se arrit dhe të. Nuk prishën me produksionin, nuk hathu e pak. Pa jo mërë për një këzemën e për t'uja, as me një mëjiz nuk prishën, a pëdesh? Pe di shka pëtë dhe? Po këptar. Po kem ku jashtë, a pëdi së dush, kur dollëm. Po, mës tanim. Këna me dollë në herë jashtë këtushit. Se, të duket vetë e i fort, ty Samet? E shohëm. Të duket vetë e i fort? E shohëm. Po, hajde ma të rëgo forcën. Pa e shohëm, kem vakë së dush, a pëdi. Edhe gosha nuk pa e të shumë të zijet. Po, qketi më i zemër, ti provoje kur... Bohet. O, Samet. Luj be burë ta krina. Jo, be s'pudu, veç që pa vëzimi s'pudu. Samet, afo! Po për budget be, o, Samet. Veç për qëtë të vëzimi. Si, për shveç të vëzimi, o, Samet. O, Samet, për budget e kena, Samet. E kena 20% në ukohik, 20%. Që fa vëzimi, të remigja i këtina. Qka po me rështë me vëzimi, ti merë në muo, vlo. Po jo, shqiptar, o, Andrea. Po jo, po gjo, të remigja të. Do në vlo me nejtë, nuk do në s'më jebaj me zërë. Zërë miqa. Andreja? Po që qeka kjo e vështetë, zdu, zdu! Qoj me në burë ka tje? Qeka kjo zdu, zdu, është për puqesë e zemë? Pjesa të marë, o këzim, pjesa të marë. Kjo dërë me marë. O të shqiptore, ej, po si qeqo. Po duhe dhe që, shka i të dhe? Po s'po duhe dhe që? Si qeqo. S'po duhe. Do marësh pjesa me të feka direkt. Po thua? Do marësh me të si qeqo sa me të feka. A jeni gati? Po të qumër se dita të hetë, o njëri! Arsel! Vish atlete. Atlete po, në mëjtë, s'ka më shku me pa. Qo të da pojmë, o ti, si kur të kojnë, a dhe gja jemi shok të dy, sa është ma bukur, o të bre. Jo, jo, ndro, jo, jo, laj, danim të vrolet të bodhë, kash. Unë jam laj ka dyrë dhe më baroj filmi. Orës pëdu, deshi hush, mës deshi... O vla, të më nejtë migja. A? Migja. Migja po. Rë migja. Jo, migja i jetë daja. Sola migja, oj, sa është daja, jo të ti, kem njërë da një kartonë. Kam. Jena gjako ka drastia. Kusë këtë gjerë? Lja qeqë, qëla... Po zduë në mu bodoja dhe qeqë. Lja qeqë, po zduë. Tu nejtë jam, edhe? Po, parë zotin, Andreja. Po s'duhe dhe që. E që, e që, e që, hajde mërë pafshim. Këllë bë zemër. Shka? Këllë bë zemër. Po baj shka duhe dhe që, zdejsh të doja, migja dhe prana edhe. Qo për dhe ti? Këllë bë. Këllë me. Qau, hajtë qatë. Si jafë ti për të marrë më mu, hetë. Shka? Ikë shko gjene një me abor rafë që mu. Më jafë se ti jam unë. Bani qef dhe... Shko ishë nej palë vetë la tjera. Aha, për qef, baj, shka të më quët, baj, edhe? Po se, kjo e, qatë... Edhe, shka? Qështë e? Shka të më quët, baj.